Presidenti Vučić në fjalimin përpara se të niset për në New York lëshoi kërcënime dhe ofendime në drejtim të Malit të Zi. Ai kritikoi Podgoricën se ka njohur Kosovën dhe po mbështetet me votë rezoluta që dënon genocidin në Srebrenicë që pritet të miratohet të enjtën në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Nuk është hera e parë që ata na e kanë punuar pas krave, tha Vučić, duke ju referuar Malit të Zi. Unë nuk ndërhy në punët e brendshme të Malit të Zi dhe është vendimi i tyre se si do të votojnë. Ka të bëjë me një truk perfid. Nuk është arritur marrëveshje me Serbinë për amendamentet e rezolutës. Dikush e ka bërë që të lajë ndërgjegjen se pse do të votojë rezolutën, shtoi ai. Mali i Zi është vendi 49 që i kishte njohur pavarësinë e Kosovës. Presidenti serb më tej shtoi se është i vetëdijshëm për atë që e pret të vendin e tij. Unë i di për masat e forcës që na kërcënon, e di sa të mëdhenj dhe të fort janë, por e vetmja gjë për të cilën jam i sigurt është se do të luftojmë pasi ditë më të mira na presin, tha Vučić mes të tjerash. Të njëjtën do të shohim se kë kemi miq të vërtet, përfundoi Vučić.